Jemi vetëm 3 javë nga fillimi zyrtar i fushatës elektorale për zgjedhjet lokale të 14 maj, të cilat do të jenë shumë të rëndësishme gjatë këtij viti, pasi do të marrë pjesë edhe opozita, edhe pse do të jetë me sa duket me shumë gjasa e përçar, por pavarësisht kësaj, ne do të flasim në këtë pjesë jo vetëm për Partinë Demokratike, por edhe për Partinë Socialiste, si po shkon ajo drejt zgjedhjeve lokale të 14 maj. Aldrin Dalipi është me mua në studio, kryetari i Këshillit të Qarkut të Tiranës nga Partia Socialiste. Zoti Dalipi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Përshëndetje. Dhe zoti Mateo Spau, i cili ka qenë dhe antar i Këshillit të Bashkisë së Kryeqytetit. Mirëmbrëmje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Po fillojmë, siç thamë, me Partinë Socialiste, pasi kemi shumë kohë që kemi diskutuar për Partinë Demokratike, e cila nuk mund të shmanget as këtij diskutimi, por ndalemi te Partia Socialiste. Zoti Dalipi, si po shkon forca juaj politike drejt zgjedhjeve lokale të 14 maj? Ndalemi te Kryeqyteti, pastaj dua të përhapemi pak edhe tek Elbasani dhe të Durrësi, që sipas opozitës janë superkandidat kandidatët e tyre. Po sigurisht, me një bilanc besoj shumë të mirë për para qytetarve. Partia Socialiste ka filluar tashmë fushatën, edhe në Tiranë jemi përqendruar në takimet me qytetarët, me komunitetet, sigurisht për të bërë të ditur se çfarë kemi bërë në 4 vitet që kaluan dhe cili është vizioni për të ardhmen. Kanë qenë 4 vite të sfidave të mëdha për Bashkinë e Tiranës, edhe për majorancën, për Këshillin Bashkiak dhe për gjithë ata përfaqësues të qeverisjes vendore në të gjithë territorin, por besoj kemi bërë më të mirën, nuk është gjithçka perfekte, por kemi bërë më të mirën bashkë me qytetarët për të sjellë sigurisht disa standarde më tej në qeverisjen vendore. Nëse do ndalemi te Tirana, Tirana nuk ka qenë asnjëherë më parë në këtë situatë që është sot të investimeve, të projekteve, të modernizimit, të ardhjes së turistëve të huaj, dhe është një fakt domethënës që vetëm vitin kaluar shifra e turistëve ishte rekord 4 milion turist, në vitin kur Tirana ishte kryeqyteti i rinisë, dhe sigurisht nga kryeqyteti i rinisë tashmë jemi në qytetin europian të sporteve dhe është një sfidë edhe ky vit të përpara, pavarësisht se është vit zgjedhor, por besojmë shumë që të kemi një numër të lartë të turistëve për të ndjekur eventet sportive nga gjithë Europa. Kështu që besoj që në ndërtimin një majorancë në ndërtimin e Edi Ramës dhe me vizionin e Erjon Veliajt në Bashkinë e Tiranës ka bër goxha shumë dhe besoj që dhe ardhmja është e mirë për Tiranën. Druhemi nga kandidatët e opozitës, nga kandidati, deri tani është një, mund të jenë edhe dy, po nga zoti Kliçi. Pra, e rrezikon mandatin e tretë të zotit Veliaj? Shikoni, nuk kemi ardhur dhe nuk besoj se mund të flitet në këto termat, paktën si përfaqësues i qeverisjes vendore, nuk besoj se as kandidati përballë i cili tezat e tij përçajnë qytetarët e Tiranës në të ardhur dhe autokton, kur një nga, po themi, simbolet e rëndësishme të Tiranës është pikërisht mikpritja edhe bashkëjetesa me gjithë qytetarët. Pra, duke filluar që këtu ky është një standard që i ndan kandidatët. Erjon Veliaj e ka treguar me punë dhe jo me fjalë për atë çfarë ka bërë për qytetarët e Tiranës. Në 4 vite Bashkia e Tiranës menaxhoi situata të vështira siç ishin pandemia, tërmeti dhe pastaj investimet e mëdha të modernizimit të kryeqytetit, që sot është bërë kryeqyteti më të rëndësishëm në rajonin e Ballkanit, po dhe nga kryeqytetet më të rëndësishme dhe më atraktive në gjithë Europën. Tirana sot që flasim është një kryeqytet që është bërë gati për gjeneratën e re, sigurisht me investimet që po bëhen në teknologjinë dhe informacionin, si qendra e piramidës apo qendra të tjera. Kështu që apo në fushën e arsimit, besoj që flasin faktet, flet puna dhe qytetarët sigurisht mbështetjen do ta japin për Erjon Veliajin dhe skuadrën e Bashkisë Tiranës. Mateo, ka që letë është për të majtën fitoria në këto zgjedhje për kryeqytetin? Apo është retorik politike që çdo parti ka të drejtë në saj ta bëjë? Shikoni, rezultatet do duken kur do duken, jo tani. Pra, një atmosferë, ka zgjedhje, zgjedhjet janë sepse në fakt qytetarët kanë lirinë e tyre për të votuar dhe për të zgjedhur. Përndryshe, është të kotë që të bëjmë zgjedhje. Është normale që në një situatë të tillë, ku opozita ka qenë e përçarë, deri pak më parë, dhe ku ka qenë një situatë e paqartë,
duke sikur s'kishte alternativ, pasi opozita ishte marrë pak me njëri tjetrin edhe është haruar përkohësisht qytetari, duke gabuar. Por tani, që kemi dhe vendimin e gjykatës, gjërat janë të qarta, dhe ka një parti demokratike, dhe kjo parti demokratike po arton planin, strategjin, dhe po vendos dhe kandidatët një nga një në gjithë Shqipërinë, për të dhënë përgjigje shqiptarëve, të cilët në mas të madhe dhe në shumicë janë të mërzitur dhe të lodhur në një qeverisje vendore duke filluar nga Tirana, e cila si pëlqen shumë të bëjë reklama, por në konkretësin e përditshmërisë, qytetarët e Tiranës shikojnë që nuk kanë ndryshuar gjë, birës janë përkeqësuar. Çfarë është përkeqësuar? Duke filluar nga cilësia e ajrit, duke vazhduar me rëndesën e trafikut, me rritjen e kostove për parkim, pasi të kesh sot në Tiranë një makinë nuk është luks, është një domosdoshmëri. Dhe shumica e automjeteve janë automjete që kanë vlerë 3-4.000 euro. Dhe këto janë vetëm një pjesë. Mund të vazhdojmë me elementet e tjera që lidhen me shërbimet publike, të cilat në këto vite janë rritur me 2-3 fish, por nuk ka pasur as edhe një ndryshim në cilësinë e këtyre shërbimeve publike. Po flasim për transportin urban, i cili sot e kësaj dite nuk është i krahasueshëm me asnjë transport as të vendeve të rajonit, jo më të kryeqyteteve të tjera europiane. Me autobusa flasim, elektrik apo hibrid. Po nga ato që kanë frenat që punojnë natën jo ditën, se ditën bëjnë nuk është perfekt, po me standardet e autobusave hibrid, elektrik, po pra, autobusat hibrid kanë probleme me frenat, në përgjithësi turistët e huaj kur vinë në Tiranë, komentit të tyre është që Tirana është kryeqyteti më i pastër nga qytetet që ata shohin në përgjithësi, se sot kemi edhe qytetet mëdha në Europë që vuajnë nga çështja e pastrimit. Tirana, sot që flasim, edhe në opinionin e turistëve të huaj që vinë në Tiranë, është një kryeqytet i pastër. Sa po del nga qendra e qytetit, shërbimi pastrimit nga Don Bosco, është gati për 98% të popullatës. Ndërkohë që kur e kishin forca e zotit Spao, shkonin apo shkonin diku tek mbi 50%, rreth 50% e pak. Pra nuk kishin, ishte një qytet i cili linde shumë për të dëshiruar në pikpamja e pastrimit. Kështu që nëse duhet flasim dhe për fakte, problemi ngelet sepse në fakt nëse duhet flasim për fakte, qendra e qytetit, gjithë pjesa tjetër nuk ka ndryshuar asgjë. Gjitha lagjet, jo qendrore të Tiranës, në Tiranë pjesën qendrore 200.000 banor ka, 600.000 mijë tjetër banon në periferi. Dhe në fakt nga Astiri tek Ysberishti tek pjesa e Lidemit, pjesa lindore e qytetit, është gjitha me probleme të mëdha, përse përket pastrimit, përse përket transportit, përse përket infrastrukturës publike. Por ama në qendër të qytetit ne bëjmë vizat bardhë dhe të verdha mbi asfalt, sepse kjo duket bukur për Facebookun. Shikoni, le të flasim me fakte dhe jo me opinione. Sikurse e thanë, Tirana pa diskutim sot është nga qytetet më të pasra në rajon dhe në Europë. Dhe nuk krahasohet me periudhën para 2015-s. Nga ana tjetër, nëse përfaqësuesit e forcës tjetër politike që ka problemin sot për vulën dhe për firmën, nuk kryen detyrën e tyre ndaj qytetarëve dhe braktisën për 4 vjet këshillat vendor dhe këshillin bashkiak të Tiranës, ajo që këshilli bashkiak i Tiranës dhe përfaqësuesit e forcës tonë politike bën, ishte të përfaqësonin të gjithë qytetarët, të majtë dhe djathtë. Të gjë bëri dhe bashkia e Tiranës pa diskutim. Kështu që në këtë kuptim, krahasimi është sinata me ditën. Dhe nëse sot nuk kanë çfarë thonë dhe fillojnë dhe flasin me opinione, çështja është flasin me fakte. Sot Tirana, nuk mundej të bëhet Tirana kryeqyteti europian i rinis, nëse nuk do të kishte disa standarde. Nuk mundej Tirana të bëhet qyteti europian i sporteve, nëse nuk do të kishte disa standarde. Dhe standardet janë pikërisht këto, duke filluar që nga pastrimi, siguria publike, cilësia jetës në Tiranë, po themi ambientet ku janë qendrat ndryshme moderne që sot Tirana i afron, një kryeqytet i standardeve më të mira europiane. Në këtë kuptim, nëse dhe njëherë
Nëse duhet flasim me faktet, flasim me fakte. Dje ishte 7 marsi. Fakta më opinion e ike. Ju lutem. Dje ishte 7 marsi. Po sinata me ditën është opinion. Dje ishte 7 marsi, dita e arsimit. Kemi mbi 20 shkolla të reja në Tiranë. Dhe kemi mbi 30 shkolla të reja të rehabilituara. Kemi çerdhe dhe kopshte të reja në Tiranë. Po e dini ju, a e mbani mend se si u gjetën në 2015-ën, plot lagështirë, të rënuarat, mbaruara pa kushte. Dhe prindrit i çonin fëmijët kryesisht në ambiente private. E dini çfarë ndodhi pas 2015-s? Ju drejtuan të gjitha institucioneve arsimore të... Mirë, ta lëm pak e zotin Spao. U fol për çdo gjë këtu. Nëse do flisim për një sektor, do ishte mirë se për ndryshe opinionet vazhdojnë. Jo, ideja është kjo. Po që... megjithatë, jo, problemi është që këta nuk e përfaqësuan qytetarin dhe sot shumë gjëra ndoshta edhe i kanë. Jo, zoti Dalipi ka rrugë për një gjë, sepse opozita bëri gabim që u troq, nga zgjedhjet vendore në vitin 2019, duke u trequr opozita, që ishte gjithsesi një gardian të interesave të qytetarëve. E kalojmë atë, po do të ndalemi te zgjedhjet. Në 4 vjet përfundoi që në Tiranë nuk bëri asgjë. Çfarë nuk shkon? Është një situatë ku ne në Tiranë kemi me qindra e qindra pallate ndërtesa kulla të reja, jo me lagje të reja, po në të njëjtin hapësirë, duke hequr hapësirat e blerta, duke hequr hapësirat publike, e sot nuk kemi një park të ri në Tiranë. Sot ne inaugurojmë parkun në liçenin e Farkës, por aty nuk ka park, ka godina, ka ndërtesa. Ne inaugurojmë sot parkun e Paskuqani, ndërkohë që në Paskuqan nuk ka park, ka një lëndin me një liçen në mes, gjë që ishte dhe në projektet e kaluara, edhe të kohës bashës dhe të kohës më pashme. Pra, ne vijojmë të inaugurojmë gjëra pas 8 vjetësh, qeveria e shkretar bashkie, të cilat ende sot nuk ekzistojnë. Ndërkohë që ekzistojnë dhe duken shumë mirë kullat, ekzistojnë dhe duken shumë mirë pallatet e reja, ekzistojnë dhe duken shumë mirë parkingjet private, ku qytetarët janë detyruar të pagojnë ditë e natë, 1.000 lekora, a thua ti se rroga mesatare në Tiranë është 3-4.000 euro, e jo 3-400.000 lekë. Pra, është një situatë në të cilën ky qytet është bërë shumë i kushtueshëm dhe i pajetueshëm për qytetarët. Është bërë i kushtueshëm dhe për shkak të politikave të bashkisë apo është bërë i kushtueshëm sepse naturisht se jashtë shtetit shikoj çfarë ndodh. Kur ka kërkesë për të ardhur në qytet, jashtë shtetit bëhet një plan i mirë rregullues dhe me këtë plan rregullues ndërtojnë lagje të reja me kursi për stramet, me kursi për autobuzat, me kursi për biçikleta dhe për auto dhe për automjetet. Me parqe dhe ndërtojnë lagje të reja. Ndërkohë në Tiranë ne kemi një katër fishim të popullsisë në 20 vjet, nga të cilat 16 vjet janë qeverisur nga Partia Socialiste dhe po ajo është Tirana, me kulla në mes, vetëm se janë më të larta. Ndërkohë që qytetarët shtrëngojnë si sardele. Ne kemi gjithë, po themi, vëmendjen për të dëgjuar opinionet e kundërshtarëve politik, edhe si qytetarë të Tiranës. Po nga ana tjetër, faktet janë kokforte. Sot kemi më shumë parqe në Tiranë, sot kemi 850.000 pemë të reja të mbjella në Tiranë, të cilat do të shkojnë në 1 milion pemë të reja të mbjella. Sot kemi disa parqe të reja në Tiranë. Në para 2015-s, ju e mbanit më në shumë mirë që gjysma e parkut të liçeni, që ishte i vetmi park në Tiranë, gjysma ju e dini që ishte i zënë nga kushdo aty që mund të ndërtonte, mund të zhvillonte jetesën si t'ia donte qefi. Gati ishte si një VC publike një pjesë e atij parku. Çfarë ndodhi? Shkoni sot dhe shifeni. Janë kthyer parkut kombëtar të Tiranës. Një ato ndërtese janë bërë vila të bukura. Një pjesë shumë e rëndësishme me korsi biçikletash, me pemë të reja dhe gjitha këto janë dispozicion të qytetarëve. Në këtë kuptim prandaj thash që duhet të folur me fakte dhe prandaj them që historia e tyre me Saliun e me kompani që zihen për vulën dhe humbasin mënyrën e të shikimit të realitetit është një problemi tyre, po jo një problemi i qytetarve. Është problemi tyre se si 4 vjetë këta i braktisën qytetarë dhe sot nuk u vjen as pak zor të dalin dhe të bëjnë kritizerin, të përçajnë qytetarët në të ardhur edhe autokton, edhe qa du t'i bëjë Tirana? 25.000 qytetarëve të rinjë që vinë Tiranë çdo vit, pse vinë? Se nuk ka standarte? Po pa dyshim vinë Tiranë se ka standarte. Pa e dini që një pjesë ka një pjesë të uaj të cilët vendosin të jetojnë
në Tiranë pikërisht për shkak të standardeve. Unë e thashë në fillim, nuk është gjithçka perfekte, por punohet çdo ditë nga skuadra e Erion Veliajt dhe bashkisë të Tiranës për të bërë më të mirën për qytetarët. Shikoni sot të rinjt. Shumica e të rinjve përdorin biçikletat. Kemi shumë korsi biçikletash në zonat ndryshme të Tiranës, të cilat nuk i kemi patur më parë. Po ja u keni hiç parkinge. Do të se keni ndërtuar lagje të reja, ja keni hiç parkinge. Dhe në këtë kuptim. Kjo ide. Dhe në këtë kuptim janë shtuar vendet e parkimit, ku kishe më parë. Ti sheshin Skënderbej e kishe një nuk e di. Po janë të gjitha me leko zotrisa, ashtu jemi gjithë në gjendje të shtem gradacela me parkime, po janë me leko. Ndërsa sot janë me leko. Në disa pika të Tiranës kemi parkime të reja nën toksore të cilat janë në funksion të parkimeve të qytetarëve të Tiranës. Po ju e dini që ka një numër të madh të mjeteve që vijnë nga gjithë Shqipëria në Tiranë çdo ditë. Tirana është e të gjithëve. Tirana është kryeqyteti i Shqipërisë. Tirana është kryeqyteti dhe është qendra e zhvillimit financiar dhe ekonomik të Shqipërisë. Dhe në këtë kuptim pyeti, po. Po, projektet sot janë modernizuese sigurisht dhe për të kthyer përgjigje sot Tirana edhe në periferi të saj, e tha zoti Spao, kemi një park të ri të shkëlqyer siç është parku i Paskuqanit, që dhe ai po zhvillohet me standarde më të mira. Pra kemi mundësi. Mizës vërtetës, më ato nuk thash i shkëlqyer, po. Nuk, atë s'ka nevojë. Po të veni ta shifni. Po të veni ta shifni parkun e Paskuqanit, sigurisht nuk është mirë të rini studio, po duhet veni ta shikoni, ashtu sikurse modelet e tjera në Tiranë, do kuptoni që është një projekt shumë i mirë dhe shumë modernizues për jo vetëm për bashkinë e Kamzës, por edhe për pjesën periferike të Tiranës që e kanë në dispozicion. Një pyetje për ta kaluar më pas edhe të zotit Spall. Dhe për të cilën kujtesë, mbani mend ju para 2015-s se Dajti nuk shihej nga këto qendrat e djegjes së gomave që kishin këta e histori të tjera të cilat nuk linin. Më kishte qeveria, kjo ka 2013-ën qeveria zotë. Ku janë sot? Janë mbyllur. Kishte qeveria. Sepse ishte një kaos total. Sot ka kontroll mbi territorin. Një shqetësim i cili ngrihet përsëri edhe nga qytetarët në telefonata që na bëjnë në studion ton, një lloj shtrëntimi kohët e fundit në kryeqytet. Lidhet me politikat e bashkisë, siç po thot një pjesë e opozitës, apo lidhet me kërkesën pra çështje tregu. Shikoni, majoranca e Partisë Socialiste, kryeministri Rama, kryebashkiaku Veliaj, e gjithë aktorët që kanë dalë e kanë paralajmëruar krizën për shkak të problemeve të luftës në Ukrainë dhe të tregut ndërkombëtar. Sigurisht bëhet maksimumi për të arritur për të mbajtur në kontroll, po e rëndësishme është që qytetarët janë të informuar për këto çështje. Dhe nëse do të shifti që në zonat ndryshme të Tiranës nuk reflektohet ndonjëherë njësoj tregu. Dhe në këtë kuptim ndonjëherë edhe ata të cilët zhvillojnë, po themi tregtin, duhet të jenë të vëmendshëm dhe të kujdesshëm për të pasur nën kontroll edhe situatën e çmimeve, por ajo që është e rëndësishme është që bëhet maksimumi për të mos lënë të dalë jashtë kontrollit kjo situatë. Kriza që ka është sot në gjithë Europën, është një krizë globale, nuk është një krizë kombëtare, por si që thash, e rëndësishme është që në disa nyje të ndryshme të Tiranës, dhe për këtë arsye sot po ngrihet dhe tregu modern në një zonë të Tiranës, i perimeve, i frutave dhe etj. Pra kemi disa zona të Tiranës ku kemi tregje të kontrolluara të bashkisë të Tiranës, do të ishte mirë që qytetarët të zgjedhin pikërisht aty ku plotësohen interesat e tyre dhe nuk abuzohet lidhje me çmimet. Zoti Spao, për këtë pikë? Kishte një 7 pika aty, bro. Jo, e vërteta është kjo që po, padyshim Tirana është një qytet që rritet shpejt, sepse gjitha investimet e huaja, gjithë ato që janë interesa ndërkombëtare, gjithmonë vinin në kryeqytetin e një vendi. Pra, nuk është çudi pse kemi njerëz që duan të vinë në Tiranë. Si kryeqyteti çdo vendi është vendi që ka më shumë mundësi, por kjo nuk është merit e Veliajt. Ka 100 ca vite që Tirana është kryeqytet dhe në këto 100 vite Tirana ka pasur vetëm rritje. Pra, nuk është as e mirë as e keq në raport me pushtetin vendor. Edhe në vitet 90 Tirana është rritur nga 200 në 400 mijë banor. Por do të thotë kjo domosdoshmërisht që bashkia ka qenë perfekte? Jo. Tani, ideja është një tjetër. Ideja është që këta njerëz që do vinë,
do t'i fusim në disa fjetore me 24, apo do ju kryojmë apsirat, do ju kryojmë parqet, do ju kryojmë infrastrukturën. Pikërisht, sepse vinë dhe marrin me qira, blenë, godina, transicit. Po bashkja thot që kemi kryuar, pas ku qanë, parqet të reja në kryoqytet, 1.5 milion, tha Zoti Dalipi. Edhe njërë. Qëndroj si pas jush këto? Ju keni sot lagje të tëra. Edhe këtu, ku është televizioni juaj, okay, janë godina të reja. Ku është parku për këtë lagje? A keni park të ri ju në këtë lagje? Nuk keni. Po në Astir, keni park të ri? Po në Isberis, keni park të ri? Se nuk e pyes një sakën po dhe lojra është ka në këtë lagje. Keni park të ri? Pra, në këtë sens... Se nuk e pyes një që si mirë mbahet fusha e aviacionit e cila është po, një zonë pra, shumë e rëndësishme gati-gati, po themi një shumë e rëndësishme e zënë e gjitha nga lokalit. E zënë të gjitha nga lokalit. Komunitetit. Duhet t'i pyesni dhe për këto. Në këtë aspekt, pikërisht sepse, le të themi kështu, edhe ato pak hapësira që ekzistojnë janë të zëna dhe të zaptuara, dhe kemi dhe një polici bashkake me qindra e qindra të punësuar, vjen puna që shikojnë vetëm kur është puna për të bërë gjoba për makinën, për t'i kapur në flagrancë, jo për të parë nëse respektohet hapësira publike apo jo. Por për te i kësaj, çështja është që në këtë aspekt, është normale që rinia të vinë në Tiranë. Dhe është gjë e mirë që të vinë në Tiranë. Sepse Tirana është realisht e të gjithëve. Është kryeqyteti i Shqiptarisë, jo i Shqipërisë. Shikoni, nuk duhet të abuzojmë me këtë zënat. Se në qofë se të rinë vinë në Tiranë, a mund të se unë ju lasë të ambaroni. Pyetja që duhet ngritur sot është, a zhvillohen programet sociale të bashkisë? Atëre. Dhe pa dyshim që ne sot kemi është tjetër punë e programeve sociale me vilë në Facebook, një sekund. Kemi 3.400 kredit të buta që janë për të rinë, për familjet e reja, po, dhe së shpejti do të kemi dhe një vendim të qeverisë shqiptare, po, pikërisht për familjet e reja. Ka 25.000 të rinë do vitë, dhe janë 100.000 në 4 vjetë. Po sigurisht pra, vinë për standart. Kështu që ti thua kemi 3.000 raste, po 100.000 vinë totali. Kështu që 97% është me lekën e xhepit tyre. Dhe programet sociale të bashkisë për ndihmuar familjet e reja po zhvillohen me ritëm. Dhe nëse bëjmë krahasimin me para 2015, janë si nata. Krahasimi të bësh nëse ka qenë me ditën, një vlerë 2011 në Tirana ka qenë 2012-2013. Jo, po ka një përplasje të ideve, sepse nëse keni gjyros pallatet nga një anë, tani po ngjyrosni nga ana tjetër. Vetëm që keni shtuar edhe cakulla nga pas, por ideja është që duhet të vinë në Tiranë. Por përgjigja është me ndërtimin e lagjeve të reja, jo me ngucurin dhe shtesën e katëve, duke bërë qytetin më të përjetueshëm. Ndërkohë që moderniteti imponon, që të kesh një automjet, se qyteti bëhet gjithnjë më i madh. Trafiku rritet dhe kostot për të jetuar në Tiranë rriten. Pra, është një vend që ofron më shumë mundësi, jo për shkak të bashkisë, por për shkak të se është qendra ekonomike e vendit. Dhe nga ana tjetër, ka dhe një gjë tjetër. Duhet kemi parasysh një gjë, që Tirana është ka për metër katror ka vlerë shumë të lartë. Dhe presionet që kanë sot qeveritarët shqiptar dhe sidomos pushteti vendor është një presion i lartë. Për këtë arsye, presion ndaj kujt? Erjon Veliaj duhet të kalojë në opozicë, opozita ditë ta bënte shumë mirë. Ka një përplasje në ide të nuk linte që të bëjë asnjë abuzim kur ai ishte në opozitë. Prandaj duhet të kalojë në opozitë, ato kundi ta bëjmë. Ata tjetër janë kundër ndërtimeve të reja. Edhe jo, kundër ndërtimeve të reja si jemi. Zoti Spau, por ndërtimet e reja nuk duhet të jenë kundër njerëzve dhe kundër cilësisë jetesës. Po sigurisht që ndërtimet që po ndodhin në Tiranë janë ndërtime në zona të ndryshme që krijojnë mundësi dhe hapësira. Ndërtimet në Tiranë janë të mirëpritura sepse sjellin zhvillim, sjellin rritje ekonomike. Por ndërtimet e reja duhet bënë dhe me distanca dhe me hapësirë publike dhe me vend parkime. Janë pak të paqartë në atë që thonë. Por ajo që është e vërteta sot është që Tirana, Bashkia e Tiranës, kryebashkiaku Veliaj, kanë patur një plan shumë të mirë të zhvillimit të Tiranës, edhe pikërisht kjo, edhe ndërtimi i lagjeve të reja me një kualitet shumë të mirë, qoftë në ndërtim, qoftë në hapësirat e gjelbërta, po ndodh në shumë zona të Tiranës. Zoti Spau pak më parë bëri pyetje edhe për këtë zonë ku ndodhet televizioni juaj, por unë i bëra një pyetje, ai nuk u përgjigj, që në çdo cep të kësaj lagje ka kënde lojrash. Qytetarët e Tiranës e shikojnë ku janë parqet e reja dhe sa parqet e reja ka. Është kohë që të basketbollit edhe të mini futbollit, ku luajnë fëmijët edhe të rinj. Pra, në këtë kuptim, këta e shohin errësirë, por natyrisht këta nuk është problemi këtyre sepse këta vazhdojnë akoma që shohin vetëm
vulën edhe firmën, jo, jo, nuk por nga ana tjetër, Tirana nuk, padyshim nuk do të ndalet. Do bëhet maksimum i mundshëm që gjithë projektet cilat janë nisur të vazhdojnë, dhe Tirana të përveç se ishte kryeqyteti europian i rinis me 4 milion turist, dhe sot si qyteti europian i sporteve me gati 70 objekte të reja sportive, sot a e dini ju që shkollat më para 2015-ës nuk kishin dispozicion të komuniteteve, sot mbas dite në gjitha shkollat komunitetet kanë mundësi që të zhvillojnë sportet ndryshme dhe kjo është një mundësi shumë e mirë për fëmijët dhe për të rinjt. Pra, sot si qyteti europian i sporteve do të zhvillohen disa projekte të rëndësishme dhe në këtë zonë në cilën e flasim, do të jetë projekti i Palatit Sportit Aslan Rusi që do të jetë shumë modern, do të jetë qendra sportive Dajti, e cila do të fillojë investimin së shpejti dhe këto bashkë me stadiumin Selman Stërmasi, këto do të jenë disa pole të rëndësishme të sportit në kryeqytet, por dhe të zhvillimit ekonomik të kësaj zone dhe të gjithë Tiranës. Për ta mbyllur kapitullin, do të, kanë kaluar 8 vjet dhe do të. Po çka ke bër? Kjo është puna. Kanë kaluar 8 vjet dhe ne do të. Atëherë meqense që nga problemi që kjo tregon në realitet. Meqense thashun, këta kanë ngelur aty dhe s'kan faj se 4 vjet u është kaputur këndështrimi për Tiranën se nuk i kanë përfaqësuar qytetarët. Sheshi Skënderbej, Pazari i Ri, Bulevardi i Ri, Unaza e Vogël, Bulevardi Zogu i Parë, Sheshi Italia, Unaza e Madhe, Unaza e Mesme, Kopshi Zoologjik, Liçeni Farkës, Parku Olimpik, Terminali, qendrat dhe rrugët e fshatrave që këta i kishin haruar dhe nuk kishin shansi të zhvilloheshin. Pra këto janë vetëm disa projekte të rëndësishme që janë zhvilluar në Tiranë, që u bashkohen, siç u thash, dhe projekteve arsimore shumë të rëndësishme. Edhe një fjalë fundit nga të gjitha, ky parku eliptik, se si ishte parku helikoidal, që ishte rrotull Tiranës, sepse realisht po më mbushen mushkrit me ajër nga parku që rrethon Tiranën. Kjo është arritja më e madhe. Mirë, për ta mbyllur kapitullin me Tiranën, duhet kalojmë pak Elbasani dhe Durrësi, po vijmë përsëri bashkë. Si duken sfidat e Elbasanit dhe të Durrësit, po ndalem të këto tre qashje më të mëdha ku flitet që do jetë edhe një garë shumë e fortë. Shikoni, janë të dyja qytete të rëndësishme të Shqipërisë dhe janë qytete që kanë interes të lartë ekonomik të dyja. Unë besoj se në të dyja rastet, Partia Socialiste ka nga 12 deri në 16 vjet i qeverisë. Dhe qytetarët dhe të Elbasanit dhe Durrësit e dinë se çfarë do të thotë kjo gjë. Nëse ata janë të lumtur me këtë qeverisje, le të vazhdojnë të votojnë. Nëse ata besojnë se qyteti i tyre nuk po zhvillohet në mënyrën e duhur, nëse ata mendojnë që kanë më shumë nevojë për hapësira publike, për pastërti në qytetet e tyre, kanë nevojë për më shumë pastërti të njerëzve që qeverisin, atëherë duhet që të ndryshojnë sjelljen e tyre dhe të votojnë një kandidat të Partisë Demokratike. Kushdo dhe cili do ai të jetë, sepse do jenë kandidat që do jenë të filtruar në figurën e tyre publike dhe të filtruar në profesionalitetin e tyre. Dhe gjitha gjërat e tjera do vinë me një shembull tjetër të qeverisjes vendore që jetë krah për krah me qytetarin. Po ky problemi majoranca është e një kampi tjetër politik, ndërsa bashkia do jetë e opozitës. Ndoshta mungesa e bashkëpunimit do kishte më pak ndihmë financiare nga qeveria qendrore nëse do fitoshin gjithmonë. Ka një ligj të shqiptar ku transfertat e pakushtëzuara jepen në raport me numrin e banorëve. Dhe shumë e shumë projekte jepen nga ndërkombëtarët për zhvillimin vendor, jepen me cilësinë e projekteve që ti aplikon. Pra, nuk ka rëndësi je i majtë apo je i djathtë, nëse projekti është i mirë, ai të financohet. Dhe, në këtë aspekt, duhet mos harojmë se një pjesë e buxheteve, sidomos për këto tre qytete, Tiranë, Elbasan dhe Durrës, e rëndësishme, vjen pikërisht nga taksat e tarifat vendore dhe nga lejet e ndërtimit, që varet se ku jepen. Kjo është e gjithë çështja. Dhe, pra, këto pushtete vendore i kanë mundësit për të mirë menaxhuar dhe për të mirë menaxhuar qytetet që ata kanë për detyrë të menaxhojnë. Por, duhet të jetë vullneti politik dhe duhet të jetë dëshira për të përmirësuar qytetin ku jetojmë. Dhe Dalipi, Elbasani dhe Durrësi, si shikoni?
shikoni, të dyja këto janë qendra të rëndësishme të Shqipërisë, edhe sigurisht që edhe këto janë të ndikuara nga koezioni i zhvillimit tërësor të gjithë territorit shqiptar. Por Partia Socialiste, majoranca ka pasur një skuadër shumë të mirë në 4 vitet që kaluan në Elbasan, ashtu dhe në Durrës. Durrësi sigurisht përballoi disa situata shumë të vështira në raport me tërmetin dhe vetëm një po themi përkushtimi jashtëzakonshëm i skuadrës bashkisë dhe qytetarëve ringritën në qytetin dhe tashmë janë drejt projekteve të rëndësishme të cilat rrisin cilësinë e jetës dhe vlerën e pronës në Durrës. Për sa i përket Elbasanit, sigurisht është punuar 4 vjet shumë mirë nga kryebashkiaku aktual dhe ajo që ka shumë vlerë është kjo. Kanë qenë skuadra si këshillat bashkiak, këshillat vendor, të cilat përfaqësojnë qytetarët dhe të cilat përfaqësojnë fort demokracinë vendore në dialogun politik me komunitetet. Ashtu dhe skuadrat e kryetarëve të bashkive, besoj kanë bërë një pun shumë të mirë, një pun të dukshme në sytë e qytetarëve. E thash dhe në fillim, asgjë nuk është perfekte, por e rëndësishme është që çdo minutë, çdo orë, çdo ditë punohet me përkushtim për të bërë më të mirën. Dhe besoj që këto do jenë pole të rëndësishme të zhvillimit me rimarje në një mandati tjetër të Partisë Socialiste dhe të majorancës në këshillat vendor, në Elbasan dhe në Durrës, për të vazhduar pikërisht projektet e modernizimit edhe rritjen e koezionit në teritor. Pra, ndjekjen e Tiranës me ritmin e saj dhe me menaxhimin që është një menaxhim i standardeve më të mira. Edhe në fund të kësaj interviste, mund t'i themi pak regjis që të ndryshoj pak atë pjesën poshtë, sepse të thuash nuk janë kuptuar fjalët e mia. Përsa i përket jo transporti, por përsa i përket liçenit, të Farkës, nuk është se nuk ka ndërtesa, nuk ka park. Aty thotë nuk ka ndërtesa. Normal që nuk ka ndërtesa, nuk ka park. Jam i sigurt do ta rregulloj. Nuk ka park. Ndoshta nuk e ka. Ndërtesa ka sa duash, park s'ka. Erdhën fund të kësaj interviste. Po dhe gazetarët i din projektet e ndonjëherë nuk besojnë atë që thuaj. Sidomos këtu, po. Ky është. Jo, s'e besoj që është kjo. Zoti Spa, faleminderit, Zoti Dalimi, faleminderit.